Përshëndetje miq të programit Music and Music. Përshëndetje ju ndjekës të televizionit publik shqiptar dhe RTS Muzik. Ja ku takuam sërish bashk për të ndjekur të reat më të fundit nga muzika shqiptare, por jo vetëm, dhe ajo e huaj. Sot do të kemi të ftuar një instrumentiste të re, shumë të talentuar, e cila spikat si një nga emrat më premtues në instrumentin e violinës. Emri i saj është Greta Radovani. Sigurisht është e hershme, si fillim dua të theksoj me shumë krenari që kam origjinë nga Shkodra, kështu që dihet që në Shkodër festat familjare janë shumë të pranishme në sensin e mënyrës dhe të traditës dhe se si i bëjnë me shumë hare, me shumë muzikë, të gjithë familjet kanë nga një instrument që e zotrojnë shumë mirë. Kështu që dhe unë bëj pjesë e një familje të madhe qytetare shkodrane, kështu që kështu filloj duke kënduar, duke lëshuar një zë tek tuk ande e këtej dhe pjesëtar të familjes të afërt vunë re që unë kam vesh muzike. Kështu që direkt u drejtuan prindërve të mi, pasi kam përshtypjen se atyre nuk i ka ardhur në mendje që ta çojnë më tej profesionalisht këtë gjë. Kështu që unë mora pjesë në një konkurs që bëhet si gjithmonë në liceun artistik. Unë mora pak me mësime paraprakisht dhe dola fituese në atë konkurs. Ku mbaj mend që bëheshin raje shuplakash, këndoheshe një këngë, mosha 6 vjeçare bëhet fjalë. Kështu që kjo ishte gjithçka për sa i përket fillimit. Për mua ishte një impakt shumë pozitiv, me aq sa mbaj mend. Në momentin që kam filluar të ndërgjegjësohem, bëhet fjalë për pjesën e para-adoleshencës dhe në adoleshencë, që fillon kryenësia, fillon këmbgulja e dëshirave të tua, e pasioneve të tua. Sigurisht kam pas edhe unë pjesën e luhatjes, për të thënë që do t'ja dal mban, do t'jem seriozisht pjesë e këtij profesioni, do t'jem e fokusuar po aq sa duhet, me qenë se sinqerisht duhet të them që nuk shquhem për një vullnet të hekurt, ashtu siç ky profesion e do. Megjithatë, duke falenderuar atë që më ka dhënë, nuk e di, quajeni si të doni, Zotin, natyrën, familjen, për këmbguljen, them që me talentin kam arritur të bëj të paktën diçka, duke u shkëputur nga ambientet, po themi, disi të varfra që ofron Shqipëria, kryeqyteti. Kështu që absolutisht një bashkëudhëtare dhe një shoqe shumë e mirë e imja që më ka nxjerr nga situata dhe shumë momentale, po themi. Pjesa e parë ka qenë koncert reading, po. Ka qenë një koncert që gjithmonë jepeshe diku nga klasa e parë, semestri i dytë, diçka e tillë, klasës parë, pasi fillimi gjithmonë ishte me pozicionimin e duarve, me impostimin e trupit, edhe me njohjen e violinës, të instrumentit. Që unë ta përcaktoj veten si një femër e suksesshme, kam përshtypjen se do duhet shumë kohë. Jam në një fazë të mirë që projektet e mia po shkojnë mirë, për aq sa unë mundem të jem pjesë e tregut, sepse sigurisht që për profesionin që kemi ne është goxha e vështirë. Por nuk mund ta gjithsesi sukseseve të vogla që kam pasur deri tani, me pengesa pa pengesa, me fat pa fat, mund të them që jam një femër e kënaqur deri tani. Por nuk mund ta quaj veten time si të suksesshme duke pasur parasysh kërkesat që kam ndaj vetes dhe ku është maja realisht e këtij profesioni që është vërtet e mira nuk ka fund në këtë profesion. Mirë, e përgjithshmja është shumë mirë, marrëdhënia qoftë me kolegët, qoftë me shoqërinë, e përgjithshmja është mjaft mirë, pavarësisht se po si futemi analizave të thella dhe po të filozofojmë në këtë fushë, arrim në konkluzionin që
antivlera është disi më në sipërfaqe më e dukshme edhe është më evidentuar se sa vlera. Dhe nëse ti përpiqesh të ndjekësh vlerat dhe të tregosh vlerat, sigurisht që has pengesa më të shumta edhe normalisht është më e mundimshme. Me thënë të vërtetën, nuk e kam kaluar në mendje nëse violina mund të jetë një armë për mua si femër, për të rënë në sy. Pasi të them të vërtetën, nuk është se përpiqem ta bëj këtë gjë. Jam e parimit që e natyrshmja dhe e thjeshta është absolutisht më e vlerësuar. Kështu që nëse violina është pjesë qoftë e imja dhe vjen natyrshëm në sytë e atyre që mua më vlerësojnë, ndoshta është pjesë e vlerësimit, pjesë e suksesit, ndoshta. Them se më karakterizon optimizmi. Kështu që sigurisht së naturat e jetës, me qenë se ju i quajtët kështu, kanë qenë të pranishme, pavarësisht moshës së re që kam, si çdo njeri, por duke vlerësuar vërtet se çfarë janë probleme aktuale sot, e cilësoj veten me shumë fat. Kështu që them, duke theksuar këtë pjesë dhe duke marrë parasysh edhe këtë pjesë të natyrës sime, pra të energjisë dhe energjisë mirë dhe pozitivitetit, them që i kam kaluar gjithmonë. Por hyn në njerëzit me fat. Jam e re për të folur për lëndime në sensin e lëndimit të vërtet, por sigurisht që si çdo njeri ka pasur zhgënjimet e veta, lëndimet e veta në marrëdhënie të përgjithshme, flas edhe shoqërore dhe profesionale, për shkak të rrethanave, të situatave, por gjithnjë përpiqem t'i kaloj edhe konkluzionet gjithmonë t'i nxjerr pozitive, aq më tepër që hyn në njerëz që i harroj shumë shpejt gjërat negative që më ndodhin, duke menduar që jeta është e gjatë dhe ka shumë për të dhënë, për të ecur përpara.
mbështetja ime bazike, jetësore, nuk dua të tregojmë sentimentale, por kjo është absolutisht jetësore, është familja ime. Një pikë referimi, duke filluar që nga mami që absolutisht nuk mendoj dot, domethënë, çdo hapi imi lidhet me të. Edhe nëse ndonjëherë nuk i kërkoj mendim, çdo hapi imi lidhet me të, me ekzistencën e saj, është absolutisht jetësore. Nuk mund të lë pa përmendur timat për energjinë që rrezaton edhe për mirësinë që e karakterizon, vëllezërit e mi, pra familja ime është absolutisht bazike dhe nuk mund, pra nuk e fuz vetëm në sensin sentimental, edhe si mbështetje profesionale, sepse të gjithë kanë vesh muzike, të gjithë janë të talentuar, gjithmonë kanë qenë një mbështetje shumë e fortë. Megjithatë, duke lënë pjesën e zemrës, në këtë pjesë, për këtë pyetje, sigurisht edhe gjatë rrugtimit tim shkollor, mësuesja ime, Suzana Gruda, e cila ka qenë një mbështetje shumë e fortë për shumë vite gjatë shkollës dhe vazhdon dhe është. Sigurisht edhe pedagogu im në Universitetin e Arteve, Ramazan Peku, i cili me aftësinë e tij pedagogjike më ka bërë realisht ta dua më shumë violinën dhe ta shikoj absolutisht me më shumë seriozitet pjesën që është një pjesë shumë e rëndësishme, faza e studimit të një vepre. Unë do luaj Stille Nacht, është natë e qetë, që gjithmonë në fëmijërinë time mbaj mend që gjithmonë e kemi kënduar me dy zëra. Nuk mund të them që jam stabil diku, por le të themi që jam një elektron i lirë, pasi si një është vërtet pasion, edhe sigurisht në çdo ofertë që marr, kur është dhe brenda kushteve të mia profesionale, jam shumë e hapur për bashkëpunime dhe gjithmonë jap përgjigje pozitive, pasi e imagjinoj dhe e mendoj gjithmonë një mundësi si një dritare për një mundësi tjetër. Kështu që unë jam pjesë e orkestrës Universitetit të Arteve, pjesëmarrëse e shumë orkestrave tjera që organizojnë koncerte të vazhdueshme, nëpërmjet audicioneve të ndryshme, pjesëmarrëse e shumë orkestrave evropiane rinore. CV-ja ime është goxha e pasuruar edhe për nga koncertet solistike dhe të muzikës së dhomës, të paktën për aq sa është mundësia këtu në Shqipëri. Por një pjesë tjetër që po themi kap talenti është edhe kënga, dhe kjo është një pasion imi i dytë, që unë jam përpjekur të merrem për qefin tim, për t'i dhënë sa më shumë ngjyra ditëve të mia dhe jam përpjekur më shumë edhe në këtë pjesë. Ta kaloj edhe nga ana profesionale për aq sa është krijuar mundësia, pa bërë shumë buje, pa e marrë vesh njeri. Deri tani kam qenë e kënaqur nga kjo pjesë. Megjithatë, për çfarë shohim sot dhe për çfarë jetojmë në këtë aktualitet, themi që si profesion nuk është shumë fitim prurës. Pra duhet të bësh çuditëra, duhet të jesh e famshme, duhet të bësh performanca virtuoze, ekstravagante, moderne, që ti të paguash. Koncepti im ose perceptimi im për pjesën e të bërurit muzik është goxha ndryshe. Unë i përmbaj më shumë muzikës klasike, i përmbaj më shumë finesës, pra e konceptoj
muzikën me shumë finesë brenda dhe jo të egzageruar, jo moderne, jo performuese. Sigurisht që brenda violinës njerë normalisht kam dalë dhe nga muzika klasike. Flas për improvizime, flas për punë në restorante, në klabe, që sigurisht kam qenë pjesëmarrëse, por asnjëherë duke shkelur parimet e mia. Kjo është shumë e rëndësishme për të qenurit mirë unë si Greta në profesion. Po edhe jashtë violinës ka pasur 2-3 raste, 2-3 momente në jetën time që kam provuar, por jo për shkak të mungesës ekonomike, për shkak se gjithmonë përpiqem të ndihem e kompletuar jo vetëm duke qenë një violiniste e mirë. Përpiqem të gërmoj brenda vetes time, të eksploroj brenda vetes time se çfarë mund të jetë një moment i dytë ose i tretë për të përfituar unë si njeri. Pra që mos po e themi në thonjza për të mos u vetë izoluar vetëm për sa i përket muzikës. Më është thënë, por edhe ndihem rahat, që komunikimi është një pikë e fortë e imja. Më kanë përmendur shumë shpesh gazetarin. Nuk e di, ndoshta edhe mund t'ja kisha dalë mban, ndoshta. Por për hobin tim edhe për se ku i drejtohem unë marrjes informacionit është edhe psikologjia. Shquhem për një durim goxha të madh kur vjen puna tek biseda me një person, me një njeri. Kam durim të pafundit për ta dëgjuar, për të qenë aty, kështu që më pëlqen analiza në këtë pjesë nga ana psikologjike, po flasim për aspektin psikologjik për njeriun, është në qendër të vëmendjes sime. Mbaj mend që në lice, por edhe në vazhdimsinë e viteve, më janë pëlqyer kantilenat ose kohët e dyta të koncerteve. Pra, më shumë shquhem si një Greta violiniste që e qanë me lot një pjesë sentimentale të ndjeshme, e kënduar mirë e tjerë, se sa një Greta teknike që bën çuditëra, që bën cirk në violin. Dhe faktikisht mendoj që kështu karakterizohem dhe unë. Dhe kur e dëgjoj një muzikant në skenë, një instrumentist në skenë, kjo është pjesa që unë vlerësoj më shumë. Pra, nuk vlerësoj, po themi, një notë të stënuar, një teknik të shkëlqyer që nuk i lëviz asnjë pikë, por vlerësoj emocionin që arrin të depërtoj tek unë. Pra se si e organizon veprën, si e frazon dhe çfarë përcjell me anë të asaj që luan. Kështu që natyrshëm besoj që këtë përpiqem të bëj edhe unë teksa unë luaj një vepër. Në muzikën klasike ka shumë autor, shumë kompozitor që mua më tërheqin dhe i luaj me shumë kënaqësi. Sigurisht jam e prirur më shumë nga ajo romantike, nga kompozitorët romantik. Për te muzikës klasike, jazzi më pëlqen shumë, po dhe baladat aktuale, absolutisht që më pëlqejnë shumë.